Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se pret vizita të rëndësishme në Beograd brenda disa ditësh se të gjitha ato i takojnë Kosovës dhe Metohisë dhe theksoi se ajo është për dialog, por askush nuk mund të urdhërojë atë se cila duhet të jetë zgjidhja. Vučić për TV Pink nuk ka dashur të zbudlojë se cilët zyrtarë të huaj do të vinë në Beograd, por theksoi se çdo vizitë ka të bëjë me Kosovën dhe Metohinë. I pyetur për marrëdhëniet me Gjermaninë dhe tha se është racional, se është forca më e fuqishme në Europë dhe një nga forcat më të fuqishme në botë që dolën fitimtare nga kriza koronas. Vučić ka thënë se nuk është i kënaqur me qëndrimin e Gjermanisë ndaj Kosovës, si dhe tonën, sepse nuk do ta njohin Kosovën, duke shtuar se kjo mosmarrveshje do të vazhdojë. Sa i përket hapave të mëtutshme në dialog midis Beogradit dhe Prishtinës, ai thot se gjermanët dhe francezët duhet të bindë akord se çfarë të bëjnë me ne, sepse ne jemi problem pasi nuk kemi të njëjtin pozicion me ta për Kosovën. Sot me rastin e përkeqësimit të epidemisë e koronavirusit në disa qytete të Serbisë, siç është Novi Pazari, presidenti Aleksandar Vučić tha se nuk i intereson se kush është serb dhe kush është boshnjak dhe se çdo qytetar duhet të marrë kujdesin dhe ndihmën më të mirë të mundshme shëndetësore. Vučić ka thënë se spitali në Novi Pazar është një nga më të mirët në Serbi dhe përveç stafit, spitalit nuk i mungon asgjë, por ai theksoi se Ministria Shëndetësisë duhet të kishte shpallur gjithë kliniken në spital COVID më herët. Presidenti i Serbisë tha se ka një numër të madh të personave të infektuar rishtas në Novi Pazar, gjë që thot ai shkaktoi shqetësim dhe solli probleme të shumta tek njerëzit. Faleminderit për të gjithë njerëzit në pazar që kuptojnë se çfarë po ndodh dhe se shteti po mundohet, theksoi Vučić. Ai thotë se janë të pakuptimta thënjet që nuk ka testet e mjaftueshme PCR për koronën, pasi që në këtë moment Serbia ka 270.000 prej tyre dhe shteti blen ato çdo javë. Ne nuk dua të mbyllim vendin, duhet të jetojmë që të mund të paguajmë rrogat dhe pensionet, duhet të luftojmë, tha Vučić. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti deklaroi në seancën e qeverisë se dialogu me Beogradin nuk ka alternativë dhe shtoi se për këtë qëllim do të formohet një këshill ekspertësh, raporton Koha. Ky këshill do të funksionojë brenda zyrës së kryeministrit, nëpërmjet këtij vendimi do të emërohet një koordinator shtetëror për dialog i cili do të koordinojë këshillin, tha Hoti. Ai gjithashtu theksoi se ata janë duke punuar për krijimin e një delegacioni për bisedimet me Beogradin. Tani jemi duke punuar në formimin e një delegacioni për këtë proces i cili me siguri do të drejtohet nga kryeministri, tha Hoti. Do të ishte vështirë për gjykatën speciale në Kosovë që të përmbush mandatin e saj pa Ulleksin, ka thënë një burim i paemëruar për kohën e cilë është pjesë e grupit të punës që punoi në zgjidhjen e ligjore që rregullon punën e kësaj gjykate, si dhe misionin evropian. Arsyeja këtij pretendimi qëndron në faktin se misioni evropian ofron mbështetjen logjistike dhe operative për këtë gjykatë. Zyra prokurori special në Hag njoftoi 5 ditë më parë se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dyshohet për krime lufte në një kohë kur ai nuk pranoi të korrespondojë me Brukselin zyrtar në lidhje me zgjatjen e mandatit të Ulleksit. Një burim i paemëruar pretendon se çdo përfundim i bashkëpunimit të institucioneve me atë mision do të ndërlikonte shumë punën e gjykatës speciale. Megjithse ekziston dilema ligjore për vazhdimin e mandatit të misionit, do të jetë vështirë të kryhen urdha ose qasje në informacione pavarësisht nëse bëhet fjalë për policinë apo dhe gjykatët lokale, tha një burim i Kohës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj kujtoi se që nga sot Gjermania do të marrë presidencën e Këshillit të Bashkisë Evropiane për 6 muaj të ardhshëm. Dhe vlerësoj se ky është një lajm i mirë për qytetarët e Kosovës. Shteti Gjerman vazhdimisht mbështet Kosovën drejt pavarësisë dhe shtetësisë, kështu që presidenca aleatëve të Bashkisë Evropiane si Gjermania është një lajm i mirë për qytetarët e Kosovës, ka shkruar Haradinaj në faqin e tij në Facebook. Ai shtoi se kancelaria Merkel e kupton më së miri nevojat e Kosovës në Bashkinë Evropiane.
Në një prononcim për Kosova online, analisti politik Ramush Tahiri vlerësoi se kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ishte në Kosovë me qëllim të bashkimit të partive politike, por gjithashtu theksoi se vizita nuk mund të karakterizohet si ndërhyrje në punët e mbrendshme të Kosovës. Misioni ti ishte këshillu sa ju takua me të gjithë liderët institucional dhe politik përveç me aleancën për ardhmërinë e Kosovës, pra me Ramush Haradinën me të cilin ai ka një konflikt privat. Unë e vlerësoj këtë vizitë si pozitive sepse asnjë huaj nuk ka ardhur në Kosovë për një kohë të gjatë. Ne jemi shtetar dhe jemi të izolim të një entiteti ndërkombëtar duke e parë atë si një vizitë nga drejtuesi i një vendi fqi, besoj se kontribon në kapërcimin e kësaj situate komplekse, tha Tahiri. Lëvizja vetëvendosje njoftoi se ka paraqitur një kërkesë në gjykatën kushtetuese për të vlerësuar veprimet e presidentit Hashim Thaçi, i cili siç thon ata ka bindur deputetin Haxhi Shala që të ndryshojë qëndrimin e tij për votimin e qeverisë Abdullah Hotit, njofton Klan Kosova. U theksuan veprimet e presidentit për sa i përket nxitjes, bindjes dhe detyrimit të deputetit Shala për të ndryshuar qëndrimin e tij për votimin e qeverisë. Përveç autoritetit e tij dhe me shkeljen serioze të vlerave, parimeve kushtetuese dhe demokratike, ndarjes së pushtetit dhe ndërhyres në kompetencët e kuvendit, presidenti kreu shkelje serioze të kushtetutës thuhet nga vetëvendosja. Moti sot do të jetë kryesisht me diell dhe ngrohtë pas dite me zhvillime lokale të reve në disa vende me pjesë shi lokale dhe afatshkurta me bubullim. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 34 gradë Celsius.